Qëndruan vetëm për pak orë. Donë se lullet të mbollën për të zbukuruar uborin e komunës e vushtrez, dikush i dëmtoj dhe i largoj disa prej tëre. Vetë se kush e bëri një veprim të til, endë nuk dihet. Kemi parë dje në dëmtim të lulleve të cilat kanë ndodhë. Që ndoshta mund t'jem dëmtur nga fmit ato që kanë lozë, ose nga dikush që ka pas interes me mbil, ndo një lullet në një vazët të ndoshme të shtëpiz. Si pas qytetareve, dëmtimi tyre nuk duhet bërë. Por nuk është mire e sen me largusa, jo, dikush e ka jeshu pak në shta komune. Nga komuna nuk besojnë se këtë ka bërë dora e njëreot. Po mendojmë që këtë dëmë e kanë shoktu qente në Dacak, sepse dhe ne si komune vështres kemi sfid, dhe më thonë qente në Dacak, edhe po besoj që kjo nuk na zbrodhë, dhe nuk na zbej vëndetin për me vazhduhe edhe hapsira tjera. Me gjithat, banorët nuk po e besojnë këtë. Jo, allo, është dora njërë, se që atë këtë s'kanë me bori, s'kanë të bojnë të kërqë. Për dëmtimin e luleve nuk u njoftuan as organet kompetente. Por pas ditën e së premtes, kompania përgjegjëse njoftoi se ka nisur sanimin dhe mbjelljen e luleve të reja përsëri.